Lideri opozitës Lulzim Basha ka reaguar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër votimit të ministrit të ri të brendshëm Fatmir Xhafaj. Në një postim në rrjetin social Facebook, Basha deklaroi se seanca e votimit të ministrave tregoi kontrollin që ka Krimi mbi parlamentin dhe qeverisjen. Edhe kur për pazare parashe e pushtetit, drejtuesit e koalicionit Edi Ramës filluan të zihen e të shantazhojnë njëri tjetrin, Krimi i bëri bashkë dhe i vuri në rresht për të votuar pa naze përfaqësuesin e Krimit në krye të ministrisë brendshme, theksoi kryetari i PD-s Basha. Nga ana tjetër, tek çadra e protestës, ish kryetari i PD-s Sali Berisha e cilësoi ministrin Xhafaj një xhelat të diktaturës, duke bërë thirrje për largimin e Edi Ramës nga drejtimi i qeverisë. E mbyll fjalën time, duke parajmëruar se durimi shqiptarëve pososet, se jo xhelati, se jo xhelati diktaturës Fatmir Xhafa, po dhe xhelatit e diktaturës Enver Hoxha, Spiro Koleka, Kristaq Rama e dhjetra tjerë po të ngrihen nga varri, nuk të shpëtojnë dot nga verdikti i qytetarëve shqiptar. Largohu, shporru, qëllohu, sa më shpejt. Gjatë të ditëve të fundit, ish kryeministri Berisha dhe ish kryetari i PD-s Basha artikuluan sulme të forta ndaj ministrit të ri të brendshëm Fatmir Xhafaj, deri tek deklaratat që ai duhet të kalonte mbi trupat e demokratëve për të bërë ministër, paralajmërime që morën fund me dekretimin e Xhafajt nga presidenti i Republikës.